إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار O Zoti ynë, ty takon falënderimi, nuk mundemi të falënderojmë për të gjithë mirësitë dhe begatitë që ti na ke falur dhe me cilat na ke mbuluar. E lartë është pozita jote, i madh është sundimi yt, s'ka zot tjetër veç teje, ti je Zoti i qiejve dhe i tokës. O Zot, ty takon falënderimi se megjithse i din të gjitha je më i madh i falës. Megjithse je më i plot fuqishmi, je më i madh i mëshirues. Megjithse je më i plot pushtetshmi, je më i drejti. O Zot, ty takon falënderimi se megjithse të këqija dhe mëkatet tona vazhdojnë të ngjiten tek ti, e mira dhe begatia jote vazhdon të zbresin ndaj nesh dhe tek ne. Eshhedu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah. Dëshmojmë se me të vërtetë dhe me drejt nuk ka zot tjetër që me drejt meritoj adhurimin përveç teje. Ti je Zoti i qiejve dhe i tokës, i vetëm në emrat dhe cilësitë, i vetëm në veprat dhe në krijim, i vetëm dhe në adhurim. I madhi Zot në Kur'anin famlar tha: "Wala tastawil hasanatu wal sayyi'a. Idfa billati hiya ahsan." E kur nuk barazohet e mira me të keqen. Nuk barazohet as në raportin njerëzor, por edhe tek Allahu xhelle xhelaluhu tieni të sigurt se e mira ka pozitën e saj dhe e keqja ka pozitën e saj të shëmtuar. Nuk mundet kur një sjellje e mirë apo një vepër e mirë të jetë barabart me një sjellje të keqe ose me një vepër të keqe. Sado që të kamuflohet e keqja, sado që të mundohet me u zbukuruar e keqja tek Allahu xheleshanu, ai që i din më së miri veprat, brendësinë e tyre të dukshmen dhe të padukshmen, ai i cili i din zemrat dhe krahërorët, padyshim më së miri din edhe të vlerësojë të mirën edhe keqen. Idfa billati hi ahsan. Prandaj ti si besimtar që beson Allahun, që beson ditën e gjykimit, që merr fjalën e Allahut xheleshanu dhe fjalën e profetit alayhi salatu wassalam, që beson në këtë Kur'an i cili është fjala hyjnore, merre fjalën e Zotit, pra dhe mundohu ashtu siç thot Zoti që gjithmonë sillesh me njerëzit dhe t'i kthesh situatat në formën më të mirë. Edhe kur dikush të bën keq, mundohu me të mirë ti sillesh atij. Edhe kur dikush mundohet me u sjell me ty me një formë jo të hijshme, ti mos bin gradën edhe nivelin e atij. Ti mundohu të jesh i hijshëm, të jesh dinjitoz, sepse këtë don Allahu xhaleshanu prej teje. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sikur se dëshmojmë se i dashur i zemrave tona Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguar i Allahu xhelle xhelalu. O Zoti ynë, në këtë ditë xhumaje, o Zot, dërgoj ati salavatet edhe selamet tona si më i mirë njeri, si më i madhi profet, ati familjes ti, shokve ti, dhe o Zot, falje dhe mëshiroj të gjithë besimtarët edhe besimtarët cilët ndjekin rrugën e ti dhe rrugën e shokve dhe të familjes ti deri në ditën e fundit. O Zot, na bëj edhe neve prej tyre. Amin. Thot profeti alayhi salatu wassalam në një hadith të vërtet nga Aisha, bashkëshortja e tij e dashur, Zoti qoftë i kënaqur me të, tek Imam Muslimi: "Inna Allaha rafiqun yuhibbur rifq." Me të vërtetë Allahu xhaleshanu është i butë dhe e don butësinë. Kur themi neve për dikën që ka pushtet edhe ka pozitë, edhe ka gjëra ndor, ka pasuri, ka mundësi, ka rreth shoqëror, dhe themi që është i butë dhe kjo i llogaritet pra si diçka shumë e madhe dhe një vlerë
e paçmushme, sepse ka ndorë që të bëj keq, ka ndorë që të vendosi si ti doj qefi ati. Dhe mund të marri vendime, cilat për cilat nuk është se hyn pran llogaria i person, ose nuk ka kush e merr llogari. Po për Zotin e qejve dhe tokës, i cili krijoi gjithçka, ai e jep jetën, ai e merr, ai solli gjithçka në ekzistencë. Ai e heq nga kjo ekzistencë. Është ai i cili krijoi dynjan edhe ahiretin, është ai i cili pra përpara atij neve do dalim të japim llogari për gjithçka. Ai i cili e zbret riskun edhe mirësin. Nuk ka ndonjë gjallëst në tokë e mos ta ketë furnizimin edhe mirësin tek Allahu Xheleshanu. Është ai që vendos për gjithçka. Në momentin që profeti alayhi salatu wassalam na thot neve inna Allaha rafiq, me të vërtet ky Zot madhështor Rabbul Alamin, Zoti i botrave, është i but. Çfarë të ngjelet ty vllajime dhe çfarë të ngjelet ty motra ime, pastaj si duhet me qenë. Kur veti madhi Zot madhështori, plot fuqishmi, plot pushtetshmi, ai që ka ndorë gjithçka, është i but dhe e pëlqen butësin. E thot profeti alayhi salatu wassalam, dhe Allahu xhelleshanuhu për sjelljen tënde të but edhe për butësin tënde jep atë që nuk e jep për dhunën edhe për vrasin, dhe madje jep për butësin tënde atë që nuk e jep për asgjë tjetër. Pra butësia është shumë e pëlqyeshme tek Allahu xhelleshanuhu. Jeta ka ulje ngritjet e veta. Jeta si që ka momentet e gëzueshme, ka dhe momentet trishtueshme. Si që ka momentet e gëzimit, ka dhe momentet e hidrimit. Si që ka momentet e kënajsis dhe lumëturis, ka dhe momentet e sprovat dhe vështirsis. Jeta si që ka njërës të mirë, të cilët pra vetëm mirë buron prej tyre dhe mundohen të shpërndajnë mirësin. Po ashtu ka edhe njërës cilët vetëm sprovë të fusin, ose vetëm mundohen me bo keq, ose kanë shpirtin e keq. Zoti na ruajt prej të keqes tyre. Atëherë vllajim, duke qenë se jeta është kështu e ndërthurur me etill, Allahu xhaleshanu çfarë thot? Thot në Kur'anin famlart: "Wala man sabara wa ghafara in zalika lamin azmil umur." Mbaje mend, edhe gjithmonë kujtoje në mendje tatë, ata të cilët bëjnë durim, edhe falin, tolerojnë. Kjo është prej veprave cilat e kënaq shumë Allahun xhaleshanu. Lamin azbil umur, prej veprave të këmbgulljes, pra cilat i kërkon Allahu xhaleshanu me insistim. E nëse ta bësh Zoti marr që me arrit këtë gjë, pra që të bësh durim, ti jesh durimtar, megjithëse ke mundësi që të hakmerresh, megjithëse ke mundësi që ti bësh dëm, jo vetëm ai sa të ka bëu, po edhe më shumë se sa aq. Ngrehesh në burrëri edhe në fisnikëri edhe bëhesh njerëz siç don Allahu xhaleshanu. Duke e dash Zotin me gjithë shpirtin, duke falë, duke toleru, vetëm për hatër të Allahu xhaleshanu. Pa dyshim që kjo është prej veprave të mëdha, të cilat i bëjnë vetëm njerëzit e mëdhenj. E nuk mund të arrisi këtë vetëm sa i që ka sukses prej Allahu xhaleshanu, e vetëm sa i është a i që është me fat të madhë, pra të qëndisur prej të madhit Zot. Thuhet se ky ajet ka zbritur për Ebu Bekrin, Zoti qoftë i kënaqur me të. Në momentin kur dikush për jensarve e shan dhe do të me e përçmu, mund kishtë edhe njërez atyre dhe përqark, dhe Ebu Bekri radiallahu anhu nuk i mungot as gjuha, nuk i mungot as argumenti se ishte me drejtën dhe dikush pa drejtësish po e cënonte. Me gjithatë, a i përhatër të Allahu xhaleshanu nuk ndërmer as i veprim dhe as nuk i këthen përgjigje dhe as nuk ja këthen me të njëtën monedhë. Jo për diçka tjetër, po vetëm se për të fitu kënajsinë Allahu xhaleshanu, vetëm se thot si shtot dikush që unë thot harroj thot se nuk du të alodh mendjen time, edhe falë thot sepse du të jemi qetë, se në qofë se nuk do falë do më rrim mendja të këtjerët e të kakmarja, edhe e ushqe durimin ke vetja ime sepse e di edhe kam sigurin të ka Allahu xhaleshanu shumë të madhe. Pra Ebu Bekri radiallahu anhu, Zoti qoftë i kënaqur me të, e kalon të keqen, e kalon të cytjen. E Allahu xhaleshanu zbret ajetet në Kur'anin famlart, ku e lavdroi Ebu Bekrin, Zoti qoftë i kënaqur me të. Tek Imam Buhariu dhe Muslimin hadith vërtet, na tregon neve profeti alayhi salatu wassalam, siç transmeton Ebu Hurajra, Zoti qoftë i kënaqur me të, shoku i profetit, thot në xhami, thot siç ishim duke nejt, vjen një person thot arabi, beduin nga zonat e kthellat shkretirës, u dukte nga pamja e tij. Vjen thot dhe në një cep të xhamisë shkon që të kryjë nevojat personale, të bëj urinën, të kryjë ujën e hollë, pra në një cep të xhamis brënda, ku në xhami, po në xhami. E aty ishte i dërgumi Allahut, aty ishin sahabët,
aty ishin njerëzit të cilët shpirtin ishin gati ta jepshin për Allah. Ishin njerëzit të cilët çdo gjë e lan edhe ju dërzun Allahu xheleshanu me të gjithë qenjen e tyre. E në këtë moment kur e shofin disa njerëz pra nga të pranishmit në xhami nga besimtarët, e shofin këtë person i cili po kryte nevojën personale në xhami, ngrihen të revoltuar dhe duan që të shkojnë, ta ndalojnë ose ta godasin ose të bëjnë diçka pra, sepse po preken shtëpia e Allahut xheleshanu. Sepse po cënoi, po bëjë një vepër e turpshme aty ku nuk duhet bë. E i dërgumi Allahut, paqja e Zotit tim qoftë me të. Thot prisni, thot, lëreni të mbaroj. O vlla, askush nuk e mendonte që ky reagim do ishte nga Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Në një xhami, a ka njëri që tjetë më xheloz për shpinë Allahut xheleshanu se sa vetë Resulullah? A ka njëri që tjetë më xheloz për fenë Allahut xheleshanu se sa vetë Resulullah i dërgumi Allahut? A ka njëri që tjetë xheloz më shumë për fjallën Allahut xheleshanu edhe për të mirën se sa profeti alaihi salatu wasallam? Ose nëse po bëhet një mëkat, a ka dikush që preket më shumë se sa i dërgumi Allahut, ky njeri i ngritur, ky njeri i lartë? I thot prisni, thot, le ta mbaroj. E mbasi e mbaron atë që kishte nisur, e merr profeti alayhi salatu wassalam këtë person dhe i thot: o vllajim, këto xhami, shi sa bukur, më mësu tjetrin, më mësu. Përpara se me qortu edhe me kritiku duhet më mësu. Përpara se me ndërmar veprime të cilat mund të jenë të dhunshme, të cilat mund të jenë pra gjëra, edhe ne po flasim me tekstet e Kuranit famlar edhe me tekstet profetike, me tekstet qarta se kjo është feja jonë e bukur. Përpara se me ndërmar veprime të gabuame, atëherë duhet urtësia, butësia. Ku është butësia? I thotë: o vllajim, këto xhami nuk janë, thotë, për të kryer nevojat personale, dhe as për të bërë pis, edhe për t'i ndy ato. Qartë, prerë, sakt. Por se këto xhami janë ndërtu, thot, edhe janë ngrit për të falë namaz për Allahun, për të përmend Allahun xheleshanu, gjithashtu edhe për të madhëru Allahun xheleshanu. Pra, ky është funksioni i xhamis. E profeti alayhi salatu wasalam e këshilloi, e mësoi. Ai ishte mësuesi më i mirë. E ky person çfarë thot? O Zot, thot, më falë edhe më shiro vetëm mua dhe Muhammedin dhe asë një tjetër përveç nesh. Ndërsa njerëzve i dërgumi Allahu, qaj thot profeti alayhi salatu wasalam? I thot: juve, thot, nuk jeni dërguar, nuk jeni dërguar shtrëngues dhe vështirësues, por se jeni dërguar letësues dhe afrues. Nuk jeni dërguar vështirësues, por se jeni dërguar letësues, thot profeti alayhi salatu wasalam, i thot atyre cilët ishin pranishëm. Duke përgatit kërë tekst hadithit, më kujtohet një histori prej dikush që ma ka thonë, dhe më thonë, një ngjarje e vërtet. Dikush i njëri që s'kishte lidhje me xhamin, i hapë Allahu xheleshanu zemrën, në një moment, mund këtë qenë moment vështirësi, ose moment që e ka një bëshlikun edhe ka dash me gjithë Zotin e ti, besimin e ti, edhe futet në xhami. Futet në xhami që më u falë, me ju dërzu Allahu xheleshanu, shpita Allahut me gjithë qëtësi. E në momentin që futet në xhami, të regohet i bi zilja celularit, kishte muzika, ahenga, nuk e di. Njëri sa kishte ju hera parë që po hytë në xhami, i ngrijen besimtarët, qa bom, që është kjo punë këshu, ne këtu kemi ardhë me falë namazin, me përmenë Allahun, kurse ti nave neve loj loj muzike, e loj loj ahengu, e loj loj gjona, që është kjo punë, aske turp ti në shpita Allahut me e bokët punë. E fillun ju hudhën në fyta ti të shkretit, deri sa doli nga xhamia, ashtu si që hyni doli pa e kuptu edhe u trem. A nuk ka bova ki kjo në xhami tona, po ka bova ki në xhami tona. Sa e sa raste më thonë mukë për motrat muslimane që vinë në xhami, jo vetëm xhamin tonë, po edhe në xhamia tjera. Vinë në xhami, hera parë, ose filestarë që hynë në xhami, nuk i din regullat edhe nuk i din se si duhet jetë veshja islame, ne kemi qef që gjithë motrat tona të vishen ashtu si që duhet. Por se ka njerëz që vinë për herë të parë ose janë fillestar në xhami. Sa e sa herë kanë has me njerëz cilët mendojnë se janë të devotshëm, por se i kanë përzon nga xhamia, kanë filluar të thonë: "Kush shkoti kështu, sket turp vjela kur ikt në xhami? Ç'a boti kështu? Si e vesh? Si si e vesh?" Edhe pasha Allah unë i di dy raste që nuk kanë ardhë më në xhami, vetëm nga kjo gjuhë që ka përdor ai i cili në vend se mi afrua dhe në vend se më qenë ke shembulli i profetit alayhi salatu wassalam. Që të vi dikush edhe turinoj brenda në xhami. E këto gjona nuk janë pranë këtë gradë.
E me gjitha të nuk dim nga feja jon, nuk dim nga feja jon, cilëmi aj sa që sol profeti alejhi salatu e selam. E ti trajtojmë njerëzit me butësi dhe me mirësi. E të shpërndajmë atë dritë që na e ka falë Allahu Gjeleshanuhu. Atëherë, me dala i personi nga xhamia i trem, si që ishte, ashtu verdi me gjithë Allahu Gjeleshanuhu, gjithit sa njerëz që ju përveshën dhe gjithë, ju hudhën kresë dhe e përzun nga xhamia. Ngjarje vërtet. E mas asaj del, edhe shko me i lokal aty. E mori atë nërgjilen me pi nërgjile. E mori nërgjilen me pi nërgjile, e në momentin si që ishte i trem, për momentin ju rëdzua e nërgjilja dhe ju thy. I erdi pronari i lokalit, u trem, tha, e prisha krejt, tha, në xhami jo, tha, dhe këtu jo, tha, i erdi pronari i lokalit, mos e vrit mene në vllajim, s'ka problem, kemi tjetër, tha, e thyve një, kemi tjetër, nuk ka problem. E nga ajo ditë vlezër dhe motra muslimane, nuk erdi më në xhami, po shkoj kënë argjilja, u bo klient kënë argjilja pastaj, sepse neve, të cilët nga ka udhëzu Allahu Gjeleshanu, nuk dim me qenë moral edhe në edukat, aj sa që është aj që shetë në argjilja atje dhe që shetë alkoholin atje. Sepse neve nuk dim këtë fe të bukur, t'ja të regojmë njerëzve ashtu si që duhet, por se jemi bo si kur kemi patentën e fejës edhe si kur jemi plënarët e kësaj fejët madhe. Kush dum neve hymë fejë dhe quhet musliman e kush dum neve nuk quhet musliman. Besimi është në zemër. A i shprejet me vepra, a i shprejet me vepra që janë të zemërës pa edhe të gjymtyrve. Ate e dinë Allahu Gjeleshanuhu, shprejet me goj. A i besim pra reflektohet njët, njëri ju mund të falet, njëri ju mund të bëj agjërim, njëri ju mund të bëj vepra, mund të bëj bëmirësi, mund të bëj shumë vepra. E kush je ti që të gjykosh, e kush je ti që ti jesh i ashpër me njerëzit, edhe kush je ti që ti përzesh njerëzit nga xhamia e Allahu Xhelle Xhelaluhu. Prandaj, shife sa bukur i trajton njerëzit profeti alejhi salatu wassalam, se ne fenë kemi të kullume të qartë edhe të kthjellët. Atëherë, vllai im, këshill prej meje për të gjithë ne, duhet jemi të kujdesshëm. Atë që thot profeti alejhi salatu wassalam, bëuni lehtësues dhe kur vështirësues. Bëuni afrues dhe kur largues pra që mi dëbu edhe mi largu njerëzit, qoftë me fjalët, qoftë me veprat, qoftë me sjelljet e juja. E lusë Allahun Gjeleshanu të na falit, na mëshiroj. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqina, wal udwana illa ala dhalimin, wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil amin, nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Këto xhami janë shpita Allahu Gjeleshanu, lumë për atë cilin mirëmban edhe kontribon për mirëmbajtjen e xhamive të Allahu Gjeleshanu. Lumë për atë cilin mirëmban edhe kontribon që këto të jenë formën më të bukur edhe i shërben xhamive të Allahu Gjeleshanu. Ka përgzime në tekstet qarta hyjnore për ata cilët pra kujdesen me shpirt, edhe hargjojnë nga koha e tyre ose nga energjit e tyre që më kujdes për xhamit e Allahu Gjelle Gjelaluhu. E vllai im, nëse nuk ke mundësi që të kujdesesh që ta marrësh të pastër, të paktën mos e bëj pis, sepse profeti alayhi salatu wassalam i mësoi edhe sahabët pra, që mbasi bëhet diçka pis, ajo pastrohet, po jo neve të fillojmë të bëjmë pis, bëj njëri le tjetri, le tjetri, le tjetri. Duhet pra robi me u kujdes për këtë xhami ashtu siç je ke shtëpia jote, pra që ti e ma shpinë pastër, edhe kujdesesh të jetë e hishme dhe e këndshme, që kur vi dikush një mik mos të të shofi zhulin edhe pa pastërtin ke shpia, ashtu edhe për xhamin e Allahut neve të gjithë duhet jemi. Në momentin që ne përdorim ato shapkat e abdesanës, në momentin që përdorim ujin e abdesanës, nuk duhet të teprojmë edhe ta shpërdorim. Në momentin që neve lejmë këpucët aty, përveç rasteve që është xhuma, për shkak që ka shumë njerëz në përrafte, çdo gjë me kujdes. E merë librin e Allahu Gjeleshanu e vetë ju ku e more. E merë diçka e përdore këthe prapë në vendin e vetë. Këto janë regula elementare, o vllajime dhe motrajime, që gjithë se cili përdore diçka, një ujë, mos e le bidonin aty, përdore një facolet, një diçka. Vllajim ka kosh mbeturinash, motrajime ka kosh mbeturinash, mere, hidhe e qoha tje ku duhet. Atëhere, në qofë se në thumë e du me shpirt xhamin e Allahut. E këne nga una tjetër i le pisliqit edhe zhulin në për xhami. E du me shpirt xhamin e Allahu Gjeleshanu, asi gjë nuk bë për xhamin e Allahu. Ku është dashuria jote me shpirt? Ku është dashuria jote edhe për kushtimi jote me shpirt? I herës ke kontribu për xhamin, edhe i herës ke si interesu për xhamin. Elhamdulillah, të pakton, qofë se nuk e bë dot këtë, të pakton mos i sill sikletë xhamis, edhe të pakton mos bëj pra gjëra të cilat e rëndojnë xhamin. Duhet që me qenë me njerëzit dëbut edhe të qeshur, si që ishte profeti alejhi salatu wassalam. Thonë djetarët e islamin nga ky hadith mësohet se sjellja e mirë është obligim.
Sjellja e mirë është detyrim për çdo musliman dhe muslimane. Shive të dërgumin e Allahut, ati i shkëlqet e fytyra. Më shumë se që shkëlqen, se sa shkëlqen hëna e plot. Profeti Alej Salatu Selam neve na mësoj se busqeshja që i dhuron vllajt tënd është sadaka. E jo me qenë ngrys, edhe jo me qenë njëri pra që kur të shofin tjerët kujtojnë se i ke hynë hak, apo je gati me i bona i gjo, apo me bona i vepra, apo në i diçka. Nuk është kjo sjellja e profetit Alej Salatu Selam. Nuk është kjo metoda dhe rruga e Muhammed Mustafa Alejhi Salatu Selam. Profeti Alejhi Salatu Selam thot nga Xherir ibn Abdillah el-Bujli, kujt i është hequr butësia, ati i është hequr e gjithë mirësia. Pra në qofë se s'ta ka falë Allahu Xheleshanu butësin, nuk ke butësin shpirtë dhe në zemë, nuk ke butësin veprat e tuja, në thënjët e tuja dhe nuk rezato butësi, atëherë dije se të ka heqë Allahu Xheleshanu gjithë mirësi, nuk ka më mirësi për ty, transmeton Imam Muslimi. Ndërsa Abdullah ibn Mesudi transmeton se profeti Alejhi Salatu Selam thot, atë ju tregoj juve, atë ju tregoj juve, se kush është i ndaluar që të shofi dënimin e xhehenemit, dhe për kë është bërë i ndaluar dënimi i xhehenemit. Kush është i ndaluar që të shkojë në dënim? Pra, çine ka bo haram Allahu Xheleshanu me shku në zjarë. Dhe për kë është bo zjarë haram? Thot profeti Alejhi Salatu Selam, për çdo kënd që është i afrushëm, është i afrushëm me njerëzit, është i butë, është i qetë dhe është i thjeshtë dhe modest, jo mendje madh, është i qetë, e ke kollaj. Nuk është njeri që ma autoritet dhe nuk është njeri që i hytë tjerëve në hakë dhe nuk është njeri i vrazhd, i cili nuk kle me u afru, dhe nuk është njeri i cili pra ka shumë mundësi të hynë hak tjerëve Zotin arujt, por se është i thjeshtë, i qetë, i butë, i qeshur, i afrushëm, dhe gjitha këto cilësi, si shtot profeti Alejhi Salatu Selam, të bëjnë ty që të ruash nga dënimi i Allahut Xheleshanu ta fitosh xhenetin përjetësisht. Asnjëherë mase se ke pa me këtë rëndësi, se ke menuar se vetëm namazit fut në xhenet, se ke menuar se vetëm agjërimit fut në xhenet, ndërkohë që kjo sjellje që ishte metodë dhe ishte rrugë dhe ishte jeta e Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Këto janë tekstet e qarta edhe hadithet e sakta të Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Atje është një banesë e cila quhet Darus Selam. Darus Selam, banesa e paqes, cilën e ka kriju Allahu Gjelle Gjelaluhu. E thot në Kuranin famlartë, Wallahu jedru ila Darus Selam. E Allahu Gjelle Shanuhu jufton juve për mbanesën e paqes. E dije vllai ime dhe motra ime, se nëse nuk do t'jesh i paqshëm, nëse nuk do t'jesh i butë, nëse nuk do t'jesh i qetë, nëse nuk do t'jesh i afrushëm, nëse nuk do t'jesh i mëshirëshëm edhe tolerant me besimtarët, vallahi, nuk e di se ç'do të bëhet me gjithë se cilin prej nesh për mbanesën e paqes. E nëse i ke këto, ka shumë mundësi që nesër të jesh e banesës paqes, pjesë e banesës paqes, pra do të fitosh aty mirësinë edhe begatinë e përjetshme të Allahut Xheleshanuhu. E lutë të madhin Zot që të na falë, të na mëshirojë. E lutë Allahun Xhelle Xhelalu që neve të na hapi zemrat, na hapi shpirtrat tanë, na i hapi mendjet tona, e ne të kthjellohemi edhe të bëhemi besimtarë të mirë dhe të devotshëm, ashtu siç na don Allahu Xhelle Xhelaluhu. E lutë të madhin Zot Allahun Xhelle Xhelalu ta lutë ta dum njëri tjetrin vetëm për hatër të Allahut Xheleshanuhu dhe për asnjë interes tjetër. E lutë të madhin Zot Allahun Xhelle Xhelalu që neve të na mundsoj që këtij besimi dhe kësaj feje që neve mendojmë ose neve shpresojmë që e dum me shpirt edhe jemi dorëzuar totalisht, të bëhemi pra udhëzues për mirë në për në këtë besim, edhe të bëhemi kontribues për këtë fe të madhe. E ky është nderi i madh për gjithë secilin që e fiton këtë mundësi. Elus Allahun Xhelle Xhelalu të na fali na, ti fali prindit tan, ti fali të gjithë besimtarët edhe besimtarët. Amin. Inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghyi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salat.